Selim Ademi, ndër të parët që ju bashkua radhëve të ushtrisë çlirimtare të Kosovës, duke u bërë pjesë një kohë vendimtare për historinë e vendit. Me vendosmëri dhe guxim, ai përfaqëson ata që nuk hezituan kur atë u thirri. Emri i tij mbetet i lidhur me sakrificën dhe shpirtin e pathyeshëm të qëndresës për liri. Unë kam nderin që kam sot të ftuar Selim Ademin, veteran në UÇK-s. Selim, mirë se erdhe, faleminderit që je këtu. Mirë se keni ardhur, faleminderit për ju. Atëherë, apo më tregon ato momentet e para, ato ditë e para kur vendoset me u bashku me UÇK-n. Ju keni qenë në njësitë e para sa e di. Qysh ju erdhe, s'po them ideja se e dim çfarë situate ka qenë, po Në vitet më vajta, si në gjithë Kosovën, ma herët, të në fshatin tonë ka qenë një pome e vaj Gjellatit Sadr Zeneli, rastësisht o taku një patroll policie në fshat këtu. Ata kanë tentu ta legjitimojnë Sadrin, po ai honi pa dorëzum, edhe me Gjellatin bashkë i kanë kundërshtuar edhe janë kthy atë ditë ata për në fund veta me fjallën se do të vime, do të shijem me ju apet. E kanë kërcënu një farë. Po, ka qenë monë shkurti ma të dytën. Monë shkurt ma të dy. Ata kanë ardhur përsëri me datën 11 shkurt ma të dy. Janë rikthy. Rezistenca që bon ma para kur s'kishim lidhje mu që ka hale kur zonë për konfesim që është. Ka pas djemë, po në hale. Po. Edhe atë ditë në pome, kur kanë orë për s'dytë, kanë orë me fuqi tjera, me forca, me motorike, tarmatosën e gjitha ato. Edhe petë pomës kanë dalë apet Sadria me vllavë, e ka dalë i tërë fshati, edhe kush ka qenë pomë aty. A ditë ka pas edhe përleshën me zveti fizike, ka qenë një Fajk Hajdari, a i të beloj jashtash, ajo dhe ju ka ra policëve. Edhe atër i kanë ra këti. Halil Zenelin e kanë arrestu i herë, e kanë shtim rana. Po fort dhe levizje këtu në për Zabel që sa e dhe, kur kanë pa ata levizje këtu, janë tërë hek, onë zera dhe Halili, edhe kanë shkuve 5 dite e tek të rejnë në luft me 2 gusht, matë të 8 e 3 gusht, nuk kanë darë më këtu. Edhe kem fillu kështu. Atër mas më ishim, atër në LDK ishim hala, Ligjën Demokratike, bilat më më dhomë ishim të Lahu, Nazmi Ibrahimi sa ke sharpis vitre, ishim të ka që të dirë, të qysh po gjinë, me qysh po ka po shkujme, shka po bënët me ne. Unë edhe thash, pe tham Nazmi, thash, ja kem një qështu po, s'kem kur gjonë në dorë. Ma ka bon Selim, ka dishka. Ka qenë edhe ashtë i fshrenë soba të atë nëmë. Edhe se kem zgatë ma fatë, ndërku, Lahia me Gjellatin e me Hysenin e me Hajdarin e kishin pa vendosë, me madhëru një armë, edhe veç Ramushi kish pa dhonë urdhën se det bënë të shtërja shlimtarë dhe të bënë njerës grupet e para guerrili. Edhe më ka thirë Lahia, pa dita si sanu në Fasilem, ku e më hinë dhomë, i këmë pa të pështet në armët aty. Fasilem një për ty. Hani për hajna kohët, faleminderit që më keni respektu, që më keni besu, thash. Tha ju, tha, të kem besu se të njojmë kushje. Edhe kem vazhdu kështu. Qëshon dive kur e more armen? Se deri në ato momente pa armë, nashta u konë edhe pak frikë edhe pak. Jam më i mirë, se bile e kisha një fuqi pak ma dishka, se mu isha me vonë. A mo kënana, ish pak problem se popullin nuk e kishin përgaditur. Na si gueril po në popull zgudzeshim me levrita si sanë se me bënë e dorë nëjë sekreta, nëjë sama, dishka, atër u ndorë këtë puna në gjysë. është dashtë me mbajt sekret krejt kohët. Atër sigurisht sekreti, se po s'bajt e sekret, ka qenë shumë problem. Atër, ku jem të sekreti këtu, na kem
lidhjet mes grupeve i ka mu Lon Haradini edhe Najt Hasani, edhe Recep Selimin, ma vonë dikur. Po na ka mujt me dit lahia shumë tjertë s'ke mujt me dit, dhe s'kem pas me shku të neguri e kisit letër, të qatë letër ke pas me letëzu edhe me vepru këtuzje ka. Po, në bazë të asaj që të shtonë. Atër me ramin e Najtit në burg, pak o thym, edhe do oni ma vonë, po Najti jo të regu shumë e fort që me pas me do në sekret për Najtit, kishin bërë shumë sa në fund, për kesh fjallë ashtë. Po, Po për të regu i kundër fort, edhe përjetimeve, nuk ka pranu gjithë shka me thëj, kom me dorë, brinjë edhe nuk ka pranu, nuk kanë mujtë me zbëlu, për kundër torturave që e kam bo. ka i ka njësit e ushtrisë shqiptare. Ktu ka qenë atër, kem vazhdu na, kem dhoroje, na u ka bashkan gjitë fshatje, dikur u vonë publike, dikur edhe i na dalë hapta zatër krejt. Kush ka mujtë na u ka bashkan gjitë, ka pas djemë që na u kanë bashkan gjitë. A të kujtohen ato aksionet e para që i keni ndërmarrë sot? Ka aksione, po janë për ma vonë ato. S'po dënu i tregu? Jo. Pse? Donë me met pak ashtu se është arsënja ashtu më thonë. Në rregull. Po gjatë luftimeve, matutje, në kohë ma vonë, mas i keni dalë Po. publikisht, cila është ato luftimet ma tashpra që i kujton, që i keni pas? Ne kemi pas luftimet ma tashpra këtu në pikë Shqiponis, këtu nonën e djatë me meja, është thirret pika Shqiponis. I kemi pas me 2 o 3 gusht, matët 8-ën, ku në 7 në mëngjes kanë fillu granatimet, deri nga 2 ora, mas vite, kem pas granatime, ku atëherë u fletë që 2 milion mark atëherë i kanë shpenzu veç municion të gjujtë të nashit të që. Veç në qatë zonë? Veç në qatë zonë edhe në përfshat të. Kem qenë me lahin e më ushtarë plët aty, te i vonë, po dikur do me në shu pikën. Edhe kanë hi në fshat. Po pjesërisht në fshat se që kam rrima najt gatë. Në ka ndihma pej Ramushit, pej Glozjanit atje, ka ishin atje, edhe kanë nalë ofenzivën serbe që tu në bashkë ku vjem që tu që. Kanë luftu ata djema ditë plët, fort. Unë e kom qenë atë pjesën atje amana. Gjojnë e kom pok, anë vend të luftime këtu s'kom qenë, po aja pjesë kur hinë këtu atër unë e metë atje neutral. Po i ke përcil I kom krejt? përcil krejt, të shishin, edhe atë në fil jenë tërhek për fshatit, jenë tërhek fil, kanë djeg bagti ku kanë zonë, Kanë djeg bagti? krejti kanë vra, bile, nuk e dija mbet në e gjallë dishka kështu, veç në qëtë pjesën të me, në pjesë të amej po, krejti kanë vra, mlef që qa kanë pas për një blanicën në Shqiponi. Kështu ka qenë. Atër kanë do ofenzivat tjera në sukë Cërmionit, ma ditë bëlo varu Fadil Nimoni, pak e ka mojë plagë. Kemë bësha në ofenziva që ku mojë pjesë, në Grbanic. Po në krejt këto ofensiva, Kështu ka qenë. keni pas edhe humbje? Po A i humbje kujton kemë pas. humbjet të shokëve tu në luftë? Që shë ke përjetu? Është shumë e ronë pak në atë moment, po kur e kisha në mikin për balë, është dash me është vazhdu? dash me vazhdu, me ato më morë dikush tjetër, në pjesë tjetër që kush ka mujtë më përgjigjë me largu për vendet në gjarës, ose po fatmirësisht vend të luftimës në ka metë asnjë që ka mujtë me morë anë miki, krejti kem tërhek. Nuk keni lanë mra pa Nuk i kem shokë lanë asnjëherë? me ne morë anë miki asnjë, asnjë që kem lanë me ne morë. Tash, kur nalesh edhe e menan krejt atë periudën, cilat janë konë për ty momentet ma të vështira? Unë e di që ka pas raste edhe keni mbet edhe pa ushqime, edhe pa municion ashta edhe... Po, A kujton diçka? pa ushqime kem metë, ka ndodhë që në 3 ditë s'kem post ushqim. Qështë e keni majtë motivin me vazhdu, kur jeni konë në një Motivin- situatë të tillë? Motivi ka qenë kështu që na lëvizshim ditën ma pak, natën, shkojshim në përdogana ku mëndojshim si gjojmë ushqim, ashtu kem bjetu, ashtu kem e siguru ushqim. Kur konë momenti ma e ftiri gjatë ofenziva, kështu kur na veke ofenziva, ka pasi e popullatën e kem pas shumë tujt këtu. Edhe çdo ofenzivë kur veke qash na veshin fsheft,
Atëra për fillata bëj ka televizhin e vetë që ka me shku. Ka pas rast, unë kom qenë pikë atje, tankët, me mija tankë, atje kësaj ledin atje kom po familje me traktor, plët të shku amaj. Veç kom prit kur për i granaton edhe për i lenë qatin. Po nuk ndodhi u habetën me neja atje, dhja të frontit edhe, ata shku. Do me thonë njëjtën kohë e keni Ajo ka pasë dhe qenë për mu dertin ma zërë se s'ko mujt me mbrujt për Kemu shumë. po, e keni pasë edhe hallin që s'po muni mi u tregu edhe Absolutisht po, sa. edhe mi mbrojt. Qështu. E qartë. Mrapa te, unë po esha një tank. Po. Apo më tregon pak, çka është historia e çati tanku që qëndron këtë kompleks sot? Këtë tankë me datën 28 maj natën mënë, na ishim hinë fshat këtu, se te me 17 maj kanë qenë pak vendos në forcat sever të fshatin tonë, po i përzumë i tërhekëm. Ata hinë fshat me 17 maj, edhe kem ditën e shlirimit. Po. Këta kanë qenë stacionum në Këpuz, Lukë Baranit që tu Gluzane në pole e Kosëres, po bazën ma kërësua kanë pasin Këpuz. Këta për çdo mëngjes e bëshin ndrimin e ushtarëve pe Këpuzit në Gluzane në pole. Edhe ushqim ju beshin. Natë për natë, unë isha aty përgadit me dalë, si kem pasur 4 pika të rojeve, kralan, rrugë kanë qenë. Vish pe kralanës se kanë qenë atje shumë. Po më thotë unë e kisha me dalë rrugë, po më thotë në Zeneli, tha, se ne ma po vjen, tha, dojë me shku që shtu. Thash po, thash, zanë sëmë në rrugë, thash, të qëmë dikua tjetër, tha po okej. Edhe ma ka po zanësimin, jam vesh, jam dalë. Në shku 6 pe ushtarëve, cilë nga ka kohesar në Zeneli atë natë. Ka që janë Nezir Nezi, Tash Indjerë, Shabaz Zeneli, Sabri Hoxha, Mal Smajli, unë me ta bashkë. Edhe kem shku me qitë minë në atë natën, ku në shku në vend atë, e kem gjithë një minë qitë në atë. E kish pa vendosë, dikush për ushtarëve tonë. Vendosëm mos me prek minën. Se si kem shku aty, abnurë veç ka morë një thike edhe të shpull aty, e ka gjithë minën e vendosëne. Ushtarëna ka mo grupin bashkë, tha ish një minë aty e vendosëne. Apo vendosin, po prekin për janë rrujnë vendën, se si shka shkel tonkun tonë, bashkë që kja. Se ata kishin pasi do ushtarë tjirë, pak ma mrena. Thanë jo pilon, se s'po dojmë, që ata ushtarës, që kanë mënu me bo, me ta po dojmë me lonë që shkanë mënu i herë. I na këthy, i na arë në fshatë të, e kem vendosë me 2 vetra mushin. Nga mushin në ka thonë, në ka këthy, që vendosë në ju që shkrujnë punë na jo. Dhe në shku 2 të nënë për së vetë, edhe kem qitë ku duhet. Aty edhe nesit me nëgjes, isha ja kara, tash sa ka posë shtoha aty në tonë, këta kanë qenë të po ndrim. Ndrimin e 24 orë bëshin, për gjithë me nëgjes. Do më thonë ju e keni kap momentin kur s'u konë dikush aty? Jo, kur ka qenë dikush më thonë. A u konë dikush Ka qenë lëvizje këtu, Ka qenë lëvizje. Bon ndrimin. Po. Edhe në mëngjes rajo, ishim hi me pushu, rojet e kishim në për çdo pika, e kom nej kur ka kërësit edhe isha fjetu në ale. Njëra më njërë tha, se nem qaja shkoj, thash tjetra ma qaja, kom pushu, apeta, pa. Atër mas luftë e kom vendosë që tu e kom punë te venit në gjarës. Më ka një unë një fshatit Kosëres njësa me tha që e më ka thonë me teknikë të vetën këtu më ka vendosë. Atër e kem vendosë me lajnë më ta që me lanë që tu herët, pa data, që shpëna. Po, pas ka pas mrena, veç së djetë kush u konë? Po në më nuk djetë, ama shijet detonimi aty, çfarë shpërthimi ka bon, është mrena shijet e ka ndjezu të djallë. E kështu ka qenë kjo, ka qenë fështirë. Për ne si ushtarë këtu ka qenë shumë fështirë. Se në me posë që kur po e që pa familje, pa asë një dishkan këtë vend, veç ushtarë, njëherë ka ndodhë ku më një zonë fëmis në pole, mu ka do që mu ka do dishka mo, ose s'kisha më një zonë fëmis ka herë. Po. E qështu, lufta si luft, po tash lirin e kemi, sholla e... Po familjarët e juj në atë ku? Familjarët në Shqipni kanë shku. Te se kanë shku në Shqipni në për një fshate, si gjithë. Tu largu qërtu që në rrezik ball, në rrezik mas di qyrëvish.
në zotë të dinë që shenë pështu. Atër po, kur kanë kalu në Shqipni, unë, kur morë verë si kam familjen në Shqipni, mas... Je çliru pak. Ma jam çliru, bële, atër më i ma shlirë pak. Po ata për ty s'kan ditë diçka gjatë? Jo, nuk kanë ditë, të vohën dikur mas mojt, mas i na i këtëm shku në Maznek, ka qenë telefoni aeror atje, edhe kum shku këm folë aty me i vlau në Gjermani. Tha janë në Shqipni, janë mirë rahat tonë, thash okej, u kry, thash, qëtër zonë s'kam të lashe, thash, na në pështofshim, mos pështofshim, na i një bolë nga që shtu ka qenë. Po flet pak me emocione. Pak po. Kur po flet, çka po të del para syve mas shumti? Çka po të mundon hala prej asaj kohe sot? Po, se kështu puna që kem vujtë shumë, si popull gjithëherë, edhe tash po mundon që tona i muni, tona i gjak, pak në liri nuk jem ka shkujmë për fijet pak, nuk jem ka shkujmë. Nuk jem mirë që shish dash me konë. Ke mujtë me bon shumë, se u bon 25-6 vjetë, ke mujtë me bon edhe një 2 herë ma shumë se si kaq. Ke mujtë. Ku jena mas keshti? Ku jena tu qalu? Jem të qalu se nuk përdojmë njën e tjetën. Po mundohem me shkel njën e tjetën. Po si jep me mkrahë njën e tjetit na, keme me që tu ku jenë. Dikur botat harran apet. Harran e se i bon punë të veta, i ka të lashët të veta. O ka mirë me shfridzu që të kohë për të mirë me ta, me bo mish me dokumente, se na mish kem bo, po edhe do me dokument me bo. E me pas bazat tana herët që më nënshku do se anë, që kush mësë më gudzuf, kush me unë s'kondi, na Serbia, ne as na Serbia, sa jeton, do se anë më shku në vija, po janë ka shtynë pak në veti, s'pëm pëlqen. Kur po i mendon krejt sakrificën që është bo, po thu që është dashtë me konë? Se është pak jo letë, kur një familje i ka hanë 2-3 dëshmur, ose 20 dëshmur, ose kinë për kalë, për shumë, 50 e sa. Po ka familje që ka 2-3, 1, ata i kujtojnë gjithëherë, edhe i kanë në përmend gjithëherë. Ata nuk duhet me shkil gjakën e dëshmurë, duhet me rujtë fort. Ata që kanë dhënë gjak për këtë vend, duhet me respektu, duhet me s'me harru, se bojmë gabim të madh nëse i shkelim, se historia nuk shkruhet pa dëshmurë. E pa gjak, po na duhet me dhonë drejtim mirë kësaj pune gjithëherë. Qyshe ke po dhe qyshe shë gjendjen e veteranëve dhe invalidëve në Kosovën e pas luftës? Qyshe shë sot? Do është më konë ma mirë, po edhe qashtë mirë nuk janë, po do është më qenë ma mirë. Se po invalid kanë nevojë për mbështetje të fortë, se plaga nuk dhët, ka dhimt, ka nevojë për ndrim në diçkafit. Veteranët mundet me ka diçka pak ma mirë minimu, se tash një pjesë e madhe i kemë bukur do vjetë. Një pjesë e madhe veteranëve i kemë bukur do vjetë. Me që të pagë që e kemë, që për në epën të veteranë, zërë pak me mbjetu, se dikush ka familje, marë familje, me që thonë. Pak është nivel tëllët, mundet me ka ma mirë, po shpresojmë që do të bëhet ma mirë. Po shpresojmë? Po shpresojmë. Atëherë për mos me të marë pa kohë, a ki ti diçka që po donë me nda? Në ai rast që po donë me tregu, që po donë me shpresat. Nëse nuk ki diçka, unë e përmbylli, të thonë nashta veç një mesazh për krejt ata që se kanë përjetuar luftën, për të rit e sotit. Për të rit, unë e thamë, trive më shkollu, në mësu historinë e vetë. Ka është ardhë historia dhe me për cilë brez mas brezi. Po ardhme aty në shkollime, dhe të shkollohen, se na s'kem pas edhe ku as më shkollu dhe s'na kalon anë mike, në canë besë. Me vlerësu ma shumë këtë liri, do më thonë? Nuk na kalon as më shkollu. Po, normal. E trive thëmë, të mësojnë, të shkollohen, se dhia është mi gjitha. Forca drejtësisë ja merë krahin, po dijes nuk mundet me morë, se dhia i mund në dyjat. Mesazh shumë i bukur. Unë po të falenderoj shumë që ishe. Ishte nder edhe knaqësi.
Edhe faleminderit për krejt mundin që e keni dhënë gjatë kohëve më të vështira të vendit tonë. Faleminderit edhe juve, respekt edhe për juve, faleminderit shumë. Respekt pafund. Miq të dashur, ne do shihemi në episodin tjetër. Gjithë mirat.